Gjujt ka varikarit. Për kokë time ta fut, për kokë të robe ta fut direkt. Rrotkari. Po Stresi me kë ishte kur takoi Klod Osmanin? Ka qenë tek pull. Stresi kur ka shku ka taku Klodin, ka shku tek pull. Klodi ka qenë gjithë te komisariati policisë. Okej, o Vendetta, më shkruaj këtu. Okej, o Vendetta, më shkruaj këtu. A se të fus bllok qi rob ton që mi bi telefonit 50 herë, kar. Na u bërë tjerë rrot kari me mira mu telefonit 100 herë, kur ta mbyllën telefonin, të rri sus të rë. Se ha bllok të shi, sfit, ma merr karin tim. Çoj, merr karin tim telefon të shi. O vllai, më shkruani te adresa madhe, o Vendet, më shkruaj çik te adresa madhe. O më shkruani Instagram. O Vendetta, më shkruaj në Instagram se se di çka ke Instagrami. Greca vis poshtë 11. Më shkruaj tash, Greca vis poshtë 11. Çun parku ishte ai që u bër Ahmet. O vlla, ti shpirtin paqe, po nuk ka lidhje, ti jesh edhe më i forti në botë, nuk është prej hekur je, s'ka lidhje. Po që nuk është e lehtë me u marrë me ty, me u marrë me mua, me u marrë me atë, a kupton? O Vendetta, ti hapa mesazhet, ma shoh. Pa ik ti e gruqir të qifsha rop në pjell, kush është ai që çun parku që merret me ty, është ai që të qi rop në pjell ty, ky është. Në rregull. Ai që merret me mua është ai që të qi grun ty në pjell, rop qir, pjell matre. Fis kangurike se të qiva rop në pjell, o fis pjell ropsh, o fis analfabet. Ti s'di me shkrujtë të qifsha rop në pjell, motre qir. Okej, ta kam çu në polici këtë adresën, tani do të pres për emrin tënd dhe ta shohim ku ta ka babën. Okej, ta kam çu në polici këtë adresën, tani do të pres për emrin tënd dhe ta shohim ku ta ka babën. Okej. Më ndiqte ndjek çuna. Më ndiqte ndjek çuna. E shikoni me kë kam të bëj unë. A e shikoni me kë kam të bëj? Ha? Më ndiq të ndjek çuna. I me rrotkari, i gare kar. Emrin polici. Ngjoje, qa thot. Okej, ta kam çu në polici këtë adresën, tani do të pres për emrin tënd dhe ta shohim ku ta kam. Më ndiq të ndjek. A mor rrot kari me kë merresh mor kar, a mor kar, o kar, o pall kari, o kar, o rrot kari, o kar, me kë merresh, ik mor rrot kari, ziu me glevizin atje, qirop, keq mirë, vari mor kari paktën i shkon te shtëpia. Qia rop në pill. Më ndiqte. Ma bete vari kari, vjen turp mor burri qifshara. Bravo. Po më shkruan se jemi. A shef që bën ky? Shif që shkruan. Kallzoj publikës thot, me që më shkrujt edhe se jemi. Kallzoj publikës thot. Kallzoj publikës thot, bën story ky. Kallzoj publikës thot, kur ke ardhur në Wuppertal më ka ofru Semi Dubai 20.000 euro thot me traf dhe ti e di shumë mirë se jam kanë me 15 veta kur të kapa. Wuppertal e nuk të preva në bez dhe kisha nevojë për lek. Okej, më ke kap. Më ke kap. Më ke kap ti mu në Wuppertal. Më ke kap ti mu në Wuppertal. Ja qifsha motra Rencit. Renci është robqir. Hajde këtu ti sheik. Hajde këtu se me ty kam qenë unë. Se ti mi prezanton gjithë bythqirat mu. Ti mi prezanton gjithë bythqirat. Alo, alo. Qa po bën? Hiç, aty jam me dorë. E ke fut gishtin në byth. Po jo, do do jam me fut në byth tate, po Fute, fute gishtin në byth, nxjerr më shumë sperm. Gjo këtu ere rrot kari. Kur, ama me kur ta futa. O kar, gjo që këtu ere. A, ka. Se për kok vllajt me mua e dhjeve gjithë muhabetin, gjithë historinë, o më shaj, o më degjenero, ose Pse? do të degjeneroj, se do të pyesi muhabet dhe është muhabet serioz. A më ke prej ndonjëherë në bes? Vdek klasi e. Okej, e para. Kur kena shku në Gjermani, si ka qenë puna kur kam taku unë këtë Klod Osmanin? Mje lu ti për ditë, hajde, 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 apo më ka ardhë ky më ka kap mu me 15 veta? Po shoku, një sekondë, e para punës je. Po të vdekshin rob, me rob shtëpie, jena çunat me rob qima nëse ke gënjen gjys llafi, kaq po të them. As i lloj llafi, ne kena shku në Gjermani. Kena shku te ai shoku jot. Po. Ti ti. Po. Edhe morëm hotel. Po. Morëm hotel, edhe më shkujti mu Klodi, do takona. A gjo, do takona. Po dëgjoj, po dëgjoj, vazhdo fol. E thash, a kupton se tash kur shkon tjetër në vend vet aty me mos me, me thonë s'takoj do do thotë ai më ka frikë, a kupton? Po. Edhe thash unë, okay, ta takojmë një orë, por se du me taku njerëz te ti, a kupton? Po. Pa hajde thash unë vaj njerëz se është Mirë, jo, jo. Atë thash unë ty, nuk thash s'du me taku njerëz. Të vdek familja po rejnë, atë thash unë po lesh e ik thash unë. Mirë, fare, fare. Atë thash, okej, gjo ta kujtoj unë dhe thuj po se jo, nëse nëse rren, të kam bë bet të vdekt familja nga i pari deri funit me kancer. Atë kam thënë unë ti po ikësh ai takon këta, kurse këta janë fansat ton kanë qef me të takuj, thash ai merr këto me vete varikarin. Po, ashtu ke thonë. Edhe Okej. thash, Po iki unë para, ta takoj. Ti më the hajde, hajde ta takojmë se e njoh është çuni i mirë, se ti unë thash jo. Thash është djali i mirë, po ta Unë shkoj, unë shkoj flej, vazhdo tregoj çik muhabetin. Edhe dola unë, edhe e takova. Ky ishte me aty dy çuna të tjerë, me dy shokë të vet. Jo, fillim erdhi tek pull ky. E kupton edhe ulem në lokal, edhe ulem aty te lokali erdhi nga dy çuna, nga dy shokë të tij, e kupton? Po. Edhe aty erdhi edhe ti. Jo, jo, kur erdha unë më mbrapa, më theti mu, jam këtu me Klodin, i thash unë çfarë doje, burr, hajde, hajde, aman, hajde, hajde. Po, Erdha unë me taku, e me pi kafe me ju. po, erdhe, ula aty tu pi kafe. Ai e bish, ishte për atë punë për Gjo tash, jo, më tha mua ai. Ore, tha ti sheke çuni i mirë, tha, po pse në TikTok bën si karderdhi e bën kështu? I thash unë jam kar, nuk bëj, unë thash jam karderru. Po shoku ti që Ja qifsha rob të rrejtë nëse jetu rrejt. Po. Ai thash kështu. Ashtu është, ashtu është, po po ti gjithmonë ke thonë unë mos afro njerëz, po unë ti e di. Okej, erdha unë tash i ula tavolinë me atë. Po. Ishim unë ti, unë ti, unë ti, dy shokët e tij dhe ky. Po. Po po muhabet aty ti ti si dhe shumë muhabet, unë thosha muhabet e kupton me ato çunat aty nesër sa nesër edhe ikëm. Ky tha pastaj hajde tha te lokali tha. Po. Hajde ikim te lokali, edhe shkum te lokali që ato tropojan, ato tjerë. Dhe na pritën shumë mirë ato, ishin shumë njerëz të mirë. Tash i gjo pak, gjo pak. Kur ishim të ethte të dy rrugës, nuk na erdhën çunat e bëtuesisë na takun, o grecat njoh se rri me stresin e jenë. Po, familjes. Aty i the ti se aty aty si dhe si dhe muhabeti aty, a kupton? Po. Unë më me si sot. Okej, thash rujt Zoti zotin. tha çfarë po si rota, ti the o nuk bëj si rota, po njerëzit që si njoh, a kupton? E, A më tha mu i pse bën si rënd, nuk thash unë nuk bëj si rënd, thash po njerëzit si njoh si flas. Po, po kohë familjes. Edhe pastaj ata ishin shumë njerëz të mirë, ishin për rob se Kur shkum ne, kur shkum, okej, maroj kjo, shkum te që u bëm, që u bëm te lokali, u bëm gjithë të veta. Erdhën fillim këto dy shokët e stresit, kushëriri i stresit, daja stresit që më tha mo, je i çuni i mirë, kena respekt për ty, a ne këte e bam bym. Po, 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 ata e shpoj. kur erdhi Klodi më mrapa pastaj me këto, thash më shik, unë do iki, thash se s'jam unë të nejt me këto, e thash vari karin të pik kështu kat gati, thash ç'a ti bëj këtyre, po s'mos nxirr mu me kështu me lloj lloj ropsh, apo jo? Tha shumë mos më le vetëm rri këtu se është s'ka lezet, se është. Po, unë thash do iki s'mrrohet kari. Ha? A thash do iki s'mrrohet kari. Po. Ai thash atyre o çuna ika ju rujt zoti, jo aman rri, hajde rri ça ke aman, ulu ça do pish ça do. A ishte kështu? Ti ike pastaj, ike, se do ike dhe ike. Unë keca aty. Edhe mu më tha pastaj Klodi tha hajde tha se do ikim me disko sot. A kupton? Po. Për qef, do dalim në klub tha. A kupton se Edhe ti ike, unë erdha në shtëpi, u lava ndrua, thash ok, do vish, se unë do iki me Klodin, thash, a kupton se në botë, Po. e tha më ngel hatri pas erdha dhe mu, Po. çuni mirë, por unë me drejtën time, a kupton? Po. Se kështu është kur i ditë gjithë si vetja. Po. Edhe shkova atje unë, shkova në disko, pa u bu pas e shkum, morëm i shtëpisë se isha marrë atje në hotel natën, e kupton se ashtu. Po, Ja, ja, se erdhe dhe se jemi fiks te muhabeti. O Sem, ke ardhë fiks në muhabet, fiks o Sem, fiks, se po shpjegoj çik të story. Aha. Edhe kaq o vlla, edhe ika as i lloj presioni, as i lloj gjoje, a kupton? Ai o shoku, ai ka bë gabim, ka bë. O vlla, i vetmi muhabet që më tha ky mu, i vetmi muhabet që më tha ky mu live, që më tha ky mu live, a ishte ky muhabet, o sa çun i mirë që e ke ti anë këtje pse bën kështu i thashë, nuk jam çun i mirë. Ke djalë i mirë, tha. Unë kardër jam dhe në TikTok i thash edhe jashtë TikTokut kush mbim qaf. Qeshi. Ne takum, ne takum, jo për frikë, shoku, unë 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 se Por unë e takova nga ty se hajde, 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 po thash çfarë na sjell një herë, erdha me taku. A, a më tha mu në gjë, jo po unë të bëj kështu, unë të bëj ashtu, veç donte me dal me mu. pasi gjorë vdek. E di pse po ta them këtë muhabet. E di pse po ta them këtë muhabet. Ai, ai e di pse tha. Ai më tha mu, tha që Greca, kur kur i arrestu ti në polici, kur të kanë kap ty kur hike ti, Po. Greca është fut me atë Flaurentin, Flaurentin çfarë është ai, Flaurentin TikTokut, Po. edhe e, e ke thonë, e ke shajt, i ke thonë që ai si se ti kishte e kishte shajt ai Flaurentin me roba te, kishte thonë ti nuk ishte për t'ia qirë robt ai, si ishte djalë i mirë, e kupton? Dhe aty ishte mërzit ai. Nuk e di a ka ndodhur kjo gjë as ka ndodhur. Por dhe të ketë ndodhur dhe mos ketë ndodhur, unë them jo. Po, I thash unë, i thash unë, okay, ti thash unë, pse u kujtove me shajt tani në live-in tim? Unë të fut për respekt, ju, unë e kam fut për notën. Tashi e kupton ti çfarë muhabeti bëj këto? Ky pas ka pas të inat që unë e kam sha, unë kam qenë në Gjermani s'ka bë gjë, më bën këtu na live, ja kupton? Po vlla, ai ndoshta ka pas hallet e veta, ne gjithë kena hallet e tona, po do të thotë ti bim rrofem qatë. Okej, e di pse bëra këtë? Se ka hedhi story tash i tha, kur ke qenë në Gjermani tha, mu më ka dhënë tha Mu më ke, kur kam qenë në Gjermani, tha, mu më ka dhënë se jemi Dubai, tha 20.000 euro me të kap ty, tha, unë të kam marrë, të kam kap me 15 veta, tha, edhe pastaj të lashë, thash, nuk i dua ato lekun, tha, nuk pres njeri më besë e kështu. Kurse se jemi, se jemi, thot, ai është kokra mashtrusi, thot. Nuk di gjë unë për këtë pjesë. Por e ka hedh story, ja ku e kam story këtu, se erdhi dhe Semi, janë 3000 veta, erdhi dhe Semi, ishte ky story këtu dhe O vllai, Ty Semi ti ishte për gjujt, unë ta kam thonë edhe privat, ti ishte për gjujt, kishe gjujt ai shoku. A kupton? Nuk është nevoja me bë publike se ai që do me trap vjen e vjen në Grec. A nuk O vllai, Semi, o vllai, Semi, unë e kam thënë dhe e them gjithëve, unë me Semin isha kapi herë në fillim, kishim kështu në grisje, madje dje ai muhabet u përmend, thash Semi është burr i mirë, i thash me rob shtëpi e kot, jena ngatru kështu atëherë. Semi me dash me më kapu, më kap mëngjes, drek, dark, para buke, mas buke, se mi njeh gjithë njerëzit, mi njeh gjithë rrethin, edhe mos me më kap Semi, me thënë, hajde këtu i shkoj vetë unë Semit. Për zotin i shkoj vetë. Unë privat ty, ta kam thonë unë privat që Semi për në shtëpi me lekë që ka, jo që të vret, po të zhduk si njeri. Ore, nuk është puna për lekë, re. Po nuk është puna për lekë se mi di gjithë njerëzit, a kupton çfarë them? Po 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 them, o vlla, po them përgjithësi, po ai kishte për ta bota, kishte botë keqen, o. Pikërisht. Edhe tashi ky vjen, tashi e kupton çfarë lloj burrash, çfarë do të them unë ty tashi ti po nxjerr veten tate të mirë, ti po nxjerr veten tate të mirë këtu e Klod, po më thumë më ka dhënë se jemi 20000 euro. Ti kur e bëre si burr, pse se erdhi ti o Greca, mu më ka dhënë filani 20000 euro, po unë s'të pres në besë. Apo tashi masim shave ti mua njëherën tjetrën, s'ta ka fut Semi ti ose s'ta ka rra Semi, do me shajt Semin, do me nxjerr keq dhe Semin, do me ma fut dhe mu, gjasme unë po të bëj nder. Jo, jo, s'me bën nder ti mu. O Grec, për mendimin tim o vlla se nuk po mirë mu shane po interneta. Ti sqarohu privat me atë. Po ça të bëj o kar? Se s'po i kap, ça kari të bëj? Mori dje në telefon, më tha ço lokacionin, ja çova, më tha nuk të vi. Ça kari të bëj o kar, se po shkalloj rrot kari. Me shku tjetër te shtëpia o shoku, çfarë Jo, po pse jam unë pill rob si shkoj tjetër shtëpi. Ça faj ka mami im dhe babi e i, babi atij se jena në Europë të dy dhe unë dhe i. Ça faj kanë? Se më ka thënë 100 herë shtëpisë, mos, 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 ça faj kanë atare? Shtëpia atij. Do shkoj në shtëpi, unë do më thoj, ikës kam punë me atë e kam përzi. Do shkoj në shtëpi time, do thoj kam përzi. Ça ti ikun, ti si ropqim, bëj video. O shoku, Ça? Këta s'janë të vërteta ai këto që e the ti, a kupton? Këto s'janë të vërteta këto që ai, që thot ai, që ty aty të ka jo të ka po presione, të ka po gjone, të ka po kështu, asnjë gjë bish. A kupton? Asnjë gjë. Biles ti e ke taku për me se s'ke dash me e taku. Çdo lloj robi që unë kam qenë me taku ti s'ke dash me e taku. A kupton? Po të ka Po gjithë çam ke nxjerr ti, gjithë çam ke nxjerr ti. E njëjta histori. Ky muhabet me Klodin. Ky me Klodin, ky muhabet me Klodin, ma nxorri mu shi si përfundova tusha. Ky kur kam shku në Prishtinë unë, te ai Rezarti, ky O Grec ka shkruar Rezarti, ama ta takojmë pse kena ardhur. O sheik, po aman e thash më burr, çaj merr këta, por këta janë tipa që duan fami, thash duan audiencë kështu. Ama ta takoj. Po ikën e rrotkar, jo nuk dua, ama tha se na vjen zorën e këtij. Se ky shkreti është kar me Zotin do me i taku, tha. Po do thoj tha Rezarti, a erdhën Kosovës të takun. Po pse erdh kar thash Kosova e Rezartit është? Nuk du me taku. Ja aman, hajde, hajde. Shkum i takum ne këta, hëngrëm drek, hëngrëm dark me ato çunat e këtij, shokët e këtyre, shkum, shkum shtëpi na pritën tamam. Erdhëm ne. U kap muhabet audiencë, fillun të më sha me robe me fis, njëjtën gjë që tha Klodi, të kam kap tha kur ke qenë në Gjermani, kështu tha dhe Rezarti, erdhët në Kosovë tha ju kapa të tre tha, rrishit si pula tha t'ishe iku, t'ishe iku deluxe, i thash, shia rob ça thojnë këto mor kar, edhe kë më ka njoft ky kështu më ka shku gjithmonë, se s'ka faj ato, se i bën ky kështu i shkon mrapa. Vllai tha të shi këtu, se të shi unë u bona shkak që e futa live se unë të kërkoj. Po vlla, jo se u bëre shkak ti që e fute live, se ai më shau që te komentet e tuaja mu. Ne kena humbur bukë, o vlla, edhe unë u bona shkak që e futa atë. Por ai ka bërë gabimin më të madh, ka shkel bukën, se hyni live tim, unë tu e fut, tu e respektu, edhe tu tu i nejt mirë, jo për frikë, pasha Kuranin, unë nuk e kam frikë, as jote, po as ti se ti di shumë Po rrija o kar, mos thuj kështu se, jo, po mos thuj kështu se do filloj të zihet me ty do të rrafi e kar, se s'ke ç'a i bën. Po kush do më rraf për ç'u unë, do mund të më rrafi ai, po për ç'a me më rraf mua ai për shkak, kote, po s'ka njeri, s'ka shans njeri me më prek mua me dorë. O kar, po rrije se me rob shtëpisë edhe ndoshta të kapën kur bën. Live atë e respektoj, e fus live si e si, më thot mu unë kam hallet e mia, thot ju më bini n'qaf, kush t'ra n'qaf ty mër bishë, ç'pun kam unë ty me t'ra n'qaf, jo Klod Osmanin, po vdek familja asnjërit për shkak, nuk shkon mendja. Okej, se je je fiks e njëjti muhabet që je fiks e njëjti muhabet meqë i kam këto 3000 veta. A nisi sherri kështu mes meje dhe Klodit, unë isha live me ty tu bë muhabet, me ty me Olsin, Klodi shkruan ty koment do i qi rob Grecës. Vdekt nona nuk e kam pa atë koment. Okej, në rregull, se ke pa këtë komentin. Unë unë o, o, unë s'do ta s'do ta kisha fut në Gjo pak, gjo pak. Ishte po ta kisha pa atë koment. Okej. Masha Allahu. Klodi thotë ty do t'i qi rob Grecës në komente. Unë të pyeta, më ka sha njeri ti the jo. E pash për kohë. Okej, the jo. Më mrapa, më mrapa, ju qi gradun e re pjell motra, ju qifsha familjet ju, ju qiva rob ngojëre, pjell robsha. Gjoni pak këtu tashi. Kur ku është Semi? O Sem, a je këtu ose aman ma çojë live-in po je këtu? Mendimin tim o vlla, gjo këtu. Për mendimin tim leja kohës. Gjo pak, o, jo jo. Ore, ko, po ça kohë po ore burr. O Sem, a do më japësh ja 5000 euro borxh? Ç'e muhabet, a kupton, u shoh. O, jo 5. O Sem, a do më japësh ja 5000 euro borxh, or borxh? Po si e dhash, paguj 5000, më rrifen bëj ça dush, veç më jep 5000 këto 2-3 ditë. A do më japësh? Me mi çu borxh sa lek. Më rrif thot dhe 5000. Për kokë familjes më rrif, më degjenero, paguj, më bëj ça dush, ore do të punoj gjithë jetën, veç më jep këto ditë sa lek borxh, se të mbyllja dy punë. Po s'ti dhash, do të them i muj muj, dy muj dy muj, po 10 kë. Po nuk ti dhash, ore më degjenero, më bëj ça dush, po s'ti dhash, po t'i kërkoj live publikisht, po je këtu. A ka mundësi me më dhën një 10000 euro borxh se kam i hall familjar, do bëj babin synet, më duhen 10000 euro? Qa do bësh re? Pla, di që jam që do bëj, po më duhen se shumë kam i hall familjar. A ka mundësi me mi dhën 10.000 euro, po ke zot, po ke dermanor, nuk du me mi fal. Me mi dhën borxh, borxh, po t'i kërkoj se kam i hall. A mundesh me mi dhën? Po shoku, i sekond, gjoje, me që ke 3000 veta aty, që e the dhe vetë. Gjo pak. Qa bëjmë ne me njëri tjetrin? Gjo pak. Pa e kari, ka familja, mo shoku, qa lidhje ka familja këtu? Gjo pak. Po, se kena Gjo pak. Po ta kari. Gjo pak. Okej. Ti tashi si nisi muhabeti im me Klodin, që jena sha, që jena deri këtu ku jena. A isha live me ty me Olsin, më shau me komente. Të pyeta, oshe ik, më shau jo. Mu ma çoj moderatori im, ma çoj kushuriri im, ma çoj dhe kapiteni Vlorës. Fotot ka shatha. E shoh unë mesazhin, po prisja, me të thënë drejtën se mi ngranu, mu po prisja, sa ty te Klodi, do shaj edhe Klodin, do të shaj edhe ty. Prandaj po thoja fute Klodin, fute Ë? Nuk e kam parë më rëfsh. Okej, po të thoja fute Klodin, fute Klodin. Ti se ke pa që më ka shkru. Se ke pa që më ka sha, okej. Ti e fute Klodin live. Klodi sa hyri live me ty, tha i qi rob Grecës e njëra tjetër. A i kisha bërë ndonjë gjë? Jo. Atëherë, çfarë kam bërë unë këtu që jena deri këtu sot? Ai e ka fajin, o shoku, ai të, unë i thash, e morën në telefon, i thash, o shoku, i ke kërkoj falje, çuni thuj si rem qaf. Merë në WhatsApp, le ti shabët e për TikTok, a dy live, tu po si kaja gjoza, vari, kari mi u bo qefin tjetër. Merë kërkoj falje, ti me mua, ke mbyll muhabetin, ti me mua s'bohesh kurrë, i thash unë. Jo të shkoj ke shtëpia, tha mu. Ore te shtëpia nuk shkon dot ti, thash o shoku, se janë gjëra tjera pastaj, e kupton. I thash ne dy bashkë të shifna kur takohna, kur të vi unë atje, kur të marroj punë. A kupton, kaq ne kena lënë si muhabet. I thash edhe me Grecën, o mbyllet si muhabet, ose stopojni gjonat, kur të shifeni rrugë gjuhuni o shoku, kush të jetë më i forti, a kupton? Se i ka ram qafë, ai është me drejtën e vet se i ka ram qafë o shoku. Dhe ai që në qoftë se ti je i sigurt që dikush të ka ram qafë, ve pushin me kallashin shkoj kape ku tjetër o shoku, a kupton se nuk O vlla, po. Ai ekziston privati i thash unë, pse nuk i shkruan ti Grecës, si ke shkruar ti Grecës në privat që më ke shaj ti mu me Flaurentin, ku je ti takoj pak se më ke shaj, po pse futet në për TikTok aty? Po vlla, isha në Gjermani, a isha në Gjermani mor burr. Le e pa se mua fet kari ja ka fut në grusht. O sheiko, thot din do gjani rri mirë se do të hash dajak, do të degjeneroj. E valla që që muhabeti. Qysh leje, qa do i thush ere? Unë e kam lënë këtë muhabet e shoku. Por dini, e din do gjani ere. Le më dini në kurse dini nuk dini më do fort mu, le ti se nuk le ta japun ti. Po O, o Grec, O Sem, a je këtu, o Sem? A ka mundësi ti jesh këtu, o Sem i Dubajt, a je këtu ere? Nga i boni gabim që shkoja ne në Lushnjë shoku, nuk shkohet ashtu. O vlla, shkoj Lushnje, në këtu, shkoj Lushnje, ore, jam, jam çuni më ropqim, jam çuni më i degenerum nëse unë kam qenë në Lushnje, jam çuni më fisqim nëse unë kam qenë në Lushnje. Jam, s'di çfarë të them. O vlla, ti si shkon, ti më thuj mo Grec, ku je do të qiro? Po pse do në shkes me shku në Durrës tash? Ky është në Itali, ku është e iku se do i qiro dhe me ik? Ka në lloj shkence këtu, ti po më kërkon mua s'po dal. Ti po më kërkon mua s'po dal. A po më kërkon ti mua dhe s'po dal unë ty. Për mendimin tim është shoku, unë t'japi mendim ti po çfarë dush. Lej çamë, lej këto muhabete. Ai po filloi, zgjidheni privat takohuni shoku. A kupton, ai s'vjen takim, çfarë rri fillo prap. O vlla, nuk më ha veni o sheik, për kokë nuk më man veni vde. Ti më vlla shaj sa dush o burr. Unë i thash ti o shoku apo me vetë të shi, tu të shkoj Grecës, e qa Greca familjen, e qa vllajën, e qa nonën, e qa babën, edhe të shi si ke fytyrë ti me dal Ore mirë fytyrë, po po për denoncu, për çfarë ka denoncu? Ndihet i kërcënuar, për çfarë ndihet i kërcënuar? Vetë valla të shkoj bjem qaf tjetrit, mi që fut familjen në shame, ku shkon dhe e denoncon tjetrin, më leje valla këtë muhabet kari, i shqip shamë, sa i të kishte në Gjermani, të ishte për trat, kishte ra, ishte edhe me çunat aty, ne kishte ra të dyve, a kupton? Po ku ka pill motre ta bjerë të dyve, o kar? Ku ka pill motre me na ku ka pill robsh asnjë, asnjë motër qir. Nuk ka, nuk ka shanse. Pse me kë isha unë në Gjermani? Me kë isha unë në Gjermani? Me kë isha unë? Isha vetëm unë. Ore, mund të bijnë njerëzit e kudo që t'jesh, të bijnë se s'ke çaj bën ore. Të bijnë dhe nuk ke çaj bën dhe të qidhe ro. Po nuk ka pill motre të ha njeri lekun tim, ore pshima. Lekun tim nuk ka pill motre njeri Shqipëri, nuk ka pill ropsh me hëngër. Mund të rrini ju se s'ka ndonjë gjë, se unë vetëm rri gjithë ditën, del rrugëve të rreh vari kari se s'kam çfarë të bëj, unë s'jam. O kari, di çfarë të bëjnë sot njerëzit me 30000 lekë, me 30000 lekë muj, ti i shin ropt. Jam sa kara që njoh unë ecin kështu ato. E si që ka dhe i shikëm si të përthyme kështu nga palestra, veshin qa bluza kështu. Qa ti bëj ora ti kari, me 30.000 lek mu që pagun palestrën, të shi ropt edhe mua dhe ty, tek pullër, ne të dy. Të rafi, s'ke qa i bën, po ikën pillë, rope më mrapa. Me 30.000 lek mu ti shi rop njerëz, s'ke qa ti bësh, e kari. Shi si e ke lënë muhabetin, akoma Mua betin e kam lënë kështu. E bëra si burrat. I mora dje telefon. I thash, morën telefon bashkë me këtë, më futën Arkimedin, mori Arkimedi tha o Grec. O Arkimedi thash, dil jashtë këtu. Pse dil jashtë thash, du me myll muhabet. Doli. I mora në darkë, i thash, nëse është muhabeti. Se me thënë drejtë, është për të thënë për këtë visi, këtë vllajin e tij, ka pas respekt se më është duk çuni i mirë e kështu. A kupton? Me thënë drejtën, më shau normal se dhe vllai im të shohi dy kosha s'do më ja ditë kush e ka faj se do më anën e vllait. Më shau e shava, më erdhi çi keq për.